Përsa i përket mbrëmjeve, modelet janë nga më të ndryshmet. Me flokët e gjata mund të luaj shumë apo jo? Po, unë gjatësinë e flokëve nuk e kam shumë të gjatë, megjithatë jam munduar prej kohësh që të rris dhe të kujdesem sa më shumë, pikërisht sepse më pëlqen të eksperimentoj me modelet. Modelet e kapura përgjithsisht i preferoj shumë dhe kur jap kohën tek ABC-ja, por edhe kur dal në mbrëmje të kapura ose gjysmë të kapura. Ne do të kemi në fakt një foto të ndën të parë, në fakt kemi dy foto të zgjedhura, po do të ndjekim fillimisht të parën. Po. Për të parë stilin tënd të flokëve të mbledhura, le të themi. Dhe ky stil rekomandohet shumë edhe për këto mbrëmje për të cilat po flasim, apo jo, Klodim? Absolutisht, gjithmonë një flok i mbledhur, përveç se është diçka më e ndryshme se e zakonshmja, e bën një femër më sofistikuar dhe vën në dukje linjën e qafës, linjën e fytyrës, kështu që padyshim në një mbrëmje më speciale, gjithmonë një mbledhje e duhur flokësh është e pashmangshme, është sugjeruar. Floriana, je shumë bukur me këtë look, ku e qen me këtë look? Këtu kam qenë mbrëm tek promovimi i librit të Bledit të Fziut. Faktikisht kam qenë përpara se të shkoja tek galeria, por desha ta fotografoja lukun për mbrëmjen. Fakt është një model shumë i bukur, i thjeshtë, i mbledhur, mbrapa, ndryshe nga ky stil që ke tani. E ka bërë parukeria dhe grimjerja e ABC-s, Ujvara Hajdari, që është shumë e zonja. Duket i thjesht, po faktikisht nuk është shumë i thjesht. Ajo si fillim mi ka bërë kaçurela flokët dhe pastaj i kam mbledhur. Mendoj që është domethënë model, sepse natën e fundit gjithmonë është shumë e ngarkuar, të gjithë parukerit janë plot dhe ndoshta disa prej nesh na duhet domethënë që ti organizojmë vetë flokët. Dhe mendoj që ky lloj modeli është shumë i përshtatshëm domethënë për të bërë dhe vetë. Mund ta bësh vetë. Një kapje e thjesht, flokë kaçurela domethënë natyrale. Kështu që mendoj domethënë që janë shumë të këshillueshme, gjithashtu edhe me vathët. Megjithatë ju sugjeroni domethënë që këtë vit ndoshta është më mirë ti kemi të mbledhura flokët në mbrëmje apo edhe të lëshuara mund të rinin? Jo, unë gjithçka varet nga veshja, sepse edhe në përsfilata gjithë modelet i shikojnë, nëse veshja është mbyllur, këshillojnë flokët e kapura. Nëse veshja pastaj ka një dekolte shumë të hapur para se mbrapa, mu shkojnë shumë edhe flokët e lëshuara. Kjo varet shumë me veshjen që do kemi atë natë. Po, ne ndërkohë, edhe së bashku duke komentuar, po gjithsesi është Klodia që do të na orientojë le të themi, duke na treguar le të themi tre momente të rëndësishme në cilat të cilat duhet të përqendrohemi ose mund të zgjedhim le të themi për të përcaktuar lukun ton për sa i përket flokëve. Është momenti i parë në cilin kemi zgjedhur dy foto ku shikojmë që momenti më i rëndësishëm këtu është volumi. Atëherë kemi provojmë të luajmë me volumin nëpërmjet këtyre dy fotove. Këto janë foto shumë glamur, le të themi, të personazheve shumë të njohur. S'është nevojë aty komentojmë, ëh? Absolutisht, ka vënë për koment, por për sa i the volumin, për sa folën për volumin, është shkon bashkë me atë që sapo thash, që është sofistikimi. Një grua për të dukur e sofistikuar duhet t'i japë pompozitetin e dur. Dhe këtë pompozitet ta jep një volum në flokë, të më thënë. Shë që pa dyshim në një natë, eri për sërisë në një natë më speciale, natën e fundit të vitit, që do donë të gjithë e kushta kishtë më të bukrën, më të importante, volumi nuk mund të shmangësh. Është bukur që të ndjehesh importante. Floriana, ke tentuar ndonjëherë të luash me volumin e flokëve përveç modelit që ti në fakt se shikoj që ti i tërheq kryesisht dhe pastaj luan me pjesën e bishtit? Unë i tërheq, megjithatë edhe me volum më pëlqejnë flokët, të jep më shumë prezencë, patjetër, dhe doja rekomandoja sidomos femrave që nuk janë shumë të gjata, për të dukur akoma më të gjata, po janë një sugjerim shumë i mirë. Gjithashtu volumi të vën duke në disa gjëra tjera, si për shembull vathët ose dekolteja, që flokët e shtrira nuk t'i evidentojnë shumë. Bukur. Do të vazhdojmë me momentin tjetër, le të themi, një tjetër sugjerim për cilin duhet ta kemi parasysh. Atëherë këtu jemi tek Onde dhe Val, kemi shkruar aty. Çfarë do të thotë kjo, Klodim? Onde dhe Val janë të lidhura gjithmonë me të ndjerin shumë femër dhe me të ndjerin seksi. Kështu që në një dekolte, në një fustan të hapur, në një mbrëmje që do t'jesh sa më e qeshur, sa më e butë, sa më femër,
duhet mos e shmangësh ende, domethënë. Po, po. Që patjetër që qëndron si sugjerim edhe për fund viti. Një formë shumë e mirë. Armina, ti vetë i preferon? Faktikisht ku jemi tek pjesa ime. Se unë ja adhuroj flokët me onde dhe gjithashtu me atë valzimin klasik të viteve 40, që gjithmonë në përfesa domethënë të bëjnë të dukesh shumë e veçantë, mendoj unë. Është një model shumë i veçantë dhe gjithashtu mos harojmë aksesorët si lulja, e cila është me vërtet shumë e veçantë, domethënë. Do të flasim për aksesorët pak më pas, do të flasim, po përqendrohemi tek ondet dhe valët. Ktu domethënë që është një sugjerim shumë i mirë për të mbajtur flokët. Absolutisht. Janë të bukura ondet në dark, po? Unë faktikisht kisha një sugjerim për vajzat ose femrat në përgjithësi që i mbajnë përgjithsisht flokët të shtrira dhe për festat e fund vitit mund ta ndryshojnë dhe ti bëjnë me onde, pa tjetër, në qofë se sidomos onde ti shkojnë atyre që kanë fytyrën e gjatë, do të thoja. Një femër me fytyrë disi të mbushur nuk do t'ja rekomendoj. Nuk do t'i shkoni, sepse ndoshta do t'a ndllakosin akoma më shumë. Estela, kam përshtypjen që do i bësh me onde flokët këtë vit të ri. Jo, jo, se është vërtet që fatkeqësisht është pak mbi pesh, ondet nuk ndihmojnë, por bën një femër të tjetër shumë feminine. Jo, Gabriela, sepse ti ke gjithmonë të drejtë, edhe ke nuk ke fytyrë të rrumbullakat, ke fytyrë të gjatë, prandaj po mendoja. Është një këshillë. Po, prandaj, prandaj. Mirë, do të vazhdojmë me sugjerimin tjetër, do të vazhdojmë me sugjerimin tjetër që Klodi ka përgatitur për ne dhe shohim aksesorët. Vendosni aksesorë. Nuk mund t'i japësh të drejtë vetes gjithmonë që të kesh aksesor në kokë, sepse aksesorët në kokë janë pak bizar, janë pak delikat. Në fund viti, me që të çdo gjë është dekorative, dhe mua nuk më vjen keq me atë krahasimin që thonë e bërë si pemë vitit të ri. As mua fare nuk më vjen keq për ato festë. Kujt i ri të qenurit pemë, le të ri, domethënë. Kush gëzohet me atë, le të gëzohet. Kush ka po? Dhe ka pemë të shëmtuar, ka pemë të bukur. E rëndësishme është t'jesh e bukur një pemë e bukur. Kështu që aksesor i bukur i vënë në kokë është shumë interesant. Gjithmonë duhet ta gjesh vendin, momentin, që mund të rridhë flokë të shkurtër dhe një flokë të gjatë. Por pa egzageruar me aksesorin në kokë, aksesorin në dorë ose nëse në kokë, pastaj do merresh me dorën. Nuk mund t'i kesh shumë afër të gjitha, domethënë. Aksesorin në kokë vathin. Do t'i japësh një importancë kokës, nëse të pëlqen ajo gjë dhe se ke eksperimentuar më parë, për të lënë pastaj aksesorët e tjerë një çik më të padukshëm. E qartë. Por pse jo? Armina, edhe ti me aksesorët e kishe një detaj. Jam shumë dakord me aksesorët, por duhet këshilluar që absolutisht nuk pranohen, domethënë, rrethat ose lulet me vath, sepse është një stonim i tmerrshëm, domethënë. Nuk duhen kombinuar bashkë. Më mirë të flasim për atë që nuk duhet, sesa gjërat që duhen, domethënë, ndonjëherë bëhen edhe të kuptueshme vet. Mendoj që vathët mund të rrinin nëse s'do të kishim lule në kokë. Nëse do ishet më vath të ngarkuar në kokë. Në rastet që tregohen, padyshim është e qartë që nuk kanë vath. Është e vërtet. Por ama duket sikur këtë sezon aksesorët në kokë, jo vetëm në festat, po janë shumë në mod, le të them, janë tendencë. Apo jo? Floriana, ka ndodhur ti përdorësh, ti vendosësh? I kam përdorur, jo shumë shpesh, nuk janë shumë në stilin tim. Me gjitha të, sa herë një femër i përdorë, kam përshtypjen se ja theksojnë disi tiparet. Edhe të fytyrës, të mos një femër në që ose ka tiparet bukurat fytyrës. Se jo, mund të përdojnë. Absolutisht, duke i gjetur, dhe unë që jam njëri që përdojnë shumë pak gjëra, ja, kam për një aksesor. Po, po duke, duke përdorur gjithmonë në formën tënde të të qënit, pa dyshim që do të rinë mirë. Ndërko, në lidhje me atër modelet e flokve, po të bënim një përmledhje, tre momentet kërësore ishin mund të provoni ose me flok me onde natën e ndrimit të viteve, ose të luani me volumin, të kësa më shumë volumin gjithashtu shumë interesante, dhe treta, ndoshta të vini aksesor. Me të treja nga këto variante, do t'jeni gjithmonë, do t'dukeni shumë bukur dhe do t'jeni edhe si pas sugjerimeve të kompetentve. Po në lidhje me tualetin, qëfar duhet kemi parasysh në lidhje me tualetin asaj nate, në një sugjerim? Atere, unë do këshilloja, ose sytë nuk do thoja smokey eye, sepse është diçka shumë klasike, por sytë e shëndritshëm, do më thënë me tonalitete ngjyrash, tek argjëndi, tek e bardha, ndryshme tek grija, ndoshta me një penel shumë të lehtë dhe me një buzëkuq të fortë, do më thënë, ky është, mendoj që është stili që do t'i përshtatej. Megjithatë varet edhe nga veshja,
sepse nëse ti e veshur me ngjyra toke, normalisht do përshtatesh ngjyrat e tokës edhe në make-up. Nëse ke fustan të zi apo të kuq, patjetër që do kërkoj, domethënë një buzëkuq të ndezur të kuq. Kështu që normalisht duhet përshtatur, por për mendimin tim e shëndritshmja mbi në sy, patë plurat e syve, është diçka shumë e bukur, sepse të bën të dukesh glamur, domethënë shumë. Këto janë propozimet e dy janë propozimet e qarta këtë vit. Një është një fytyr daikon, pa grim, po thuaj se fare, vetëm me shkëlqim. Gati jo më dhe qërpikët e fuqishëm apo të shtuar si që kanë qënë në vazhdim, por gati sy të palyer dhe pa vetulla dhe vetëm buzë të fuqishme. Ose dhe pa ato, një gjyrë të fort, le të themi. Një fytyr mask, që kjo është një çik e egzageruar dhe do një personazh që e mban këtë. Kurse sugjerimi tjetër është për festat, për atë natë, që ti të ndjehesh po ashtu e sofistikuar dhe veçantë, shumë grim. Si në sy, që kur nuk është rekomanduar në përpara, gjithmonë kemi thënë në sy të buzët, shumë sy të lyrë, të fuqishëm, agresiv, të shpërthys, dhe buzë të fuqishme. Të kuqë të fort, shumë bërdo, buzë fuqishme, sy të fuqishme. Kokë fuqishme. Në shumë se do të bëtë. Dhe kundër të eksaj që është pas të rti totale dhe që sigurisht i ri stilit tjetër të pajakave, kurse ajo sigurisht shoqërohet me të gjithë gjën tjetër të vetën, dhe më thonë. Por në grim, këto janë dy tonalitetet e forta. Shkëlqimi pa tjetër, se e sjell festa, gjithmonë ka shkëlqim. Shkon festave. Florena, ti ke menduar cili do tjetë luku ytë për festa? Ke filluar të mendosh çfarë do veshësh, një nga ato net, nëse do dalësh pa vendodhje. Jo, patjetër, patjetër. Mbrëmja e Krishtlindjeve dhe vitit të ri janë shumë të veçanta për mua, kështu që patjetër filloi mendoj më përpara për Krishtlindje, do kisha që vishja diçka të kuqe, ndoshta një fustan të kuq, me flokët e kapura ose. Dhe për vitin e ri nuk e di, ndoshta diçka ngjyrë kremi ose. Atë ke planifikuar për momentin. Tani atë kam plan, po jo shumë të konkretizuar akoma. Po në lidhje me tualetin, me që po flisim për tualetin? Në lidhje me tualetin. Ti gjatë ditës mban tualet të lehtë kam përshtypje? Të lehtë, të lehtë. Domethënë kur nuk jam në ekran, thjesht lap syve dhe rimel. Ndërsa kur dal pa tjetër që shkëlqysin e buzëve. Kurse në gjitha darë të pastaj, kur veshësh fustanin krem, për shumë, që ti ke planifikuar, ma mërë mëndja që do doj pak tualet të theksuar. Pa tjetër, sytë më përqen që ti theksoj shumë, ndërsa buzët, ngjyrat e forta nuk i përdor shumë. Kam përshtypjen se ngjyrat e forta i shkojnë më shumë buzëve mishtore, që unë nuk i kam shumë. I ke në harmoni me gjithë pjesën tjetër të futurës, nuk i kam, për shumë bullar mine, i ka plota dhe do t'i shkonte. Pa tjetër, diçka më fort. Mirë, ndërkohë Stella, si stiliste tani, le të themi jemi në fund fare, kështu që do doja një përmbledhje dhe ndoshta nga secila për jush, në lidhje me sugjerimet, le të themi, në total, në lidhje me lukun ton të festave, duke filluar nga këpucët e deri tek flokët. Atëherë, për mua ideali do ishte një fustan i zi, me aksesor shumë gjurë floriri, me këpucë të zeza dhe me një çantë ndoshta të vogël të zezë nëse do dalim. Këtu mund të shkonte edhe një palto e kuqe duke azarduar me që jemi të tëra me zeza. Ndërsa për flokët do preferoja me ondë të mëdha dhe të lëshuara, një truk shumë të pastër, jo shumë të rënduar, por me një palbus të kuqe me që janë festa. Po luku në shtëpi, cili do të ishte ai gjatë ditëve më tipiku, le të themi, i kombinimeve përmbledhur. Tipiku i kombinimeve do mbetej ngjyra e kuqe dhe gjithashtu ngjyra e shire. Besoj që këtu ka rast për të veshur triko sa të duar gjatë ditës apo jo. Gjatë ditës po, gjithashtu edhe mua do m'pëlqente shumë edhe eleganca e këmishave të mëndafshit ose edhe një rob dyshanit mëndafshit për femra, do ishte shumë i bukur i shoqëruar me taka.